Tashmë, 2-3 vite një metër kup drushit e të rreth 50 euro, varësish nga distanca që duhet të bëhet transporti. Në pikat e shitjeve apo në ndërmarje që merren me këtë veprimtari, theksojnë se nuk ka mungesë të drurit dhe furnizimi është në nivel. Kryefamiljarët nga ana tjetër ankohen se çmimi, edhe pse fillimisht u rrit për shkak të rritjes së çmimit të derivateve të naftës. Megjithatë, edhe pse tashmë ka ndryshuar çmimet e naftës, shitja e drurit nuk ka ndryshuar. Ndërmarjet private që merren me këtë veprimtari theksojnë se këtë vit nuk vërehet mungesë e drurit për ngrohje. Këtë vit furnizimi me dru është mirë, ka mjaftueshëm ka dru. Krahasim me vitin e kaluar, më mirë është shumë. Dhe çmimi nuk ka lëviz, çmimi e njëjtë si fillim sezonit kur kena fillu, 3.075 denara, po 50 euro. Mushteria këtu ka përpasi, do të thamë se matet sipas dëshirës mushterisë. Don tok, don kamion, don në ram, sipas dëshirës mushterisë edhe matet edhe druni. Ka shitje, solid. Kena mushterit tonë që sa vjetë gjiponim, jena një ndër ndërmarit matë vjetër antë të dofë, gjiponim që 27 vjetë para pasishtë. Mungesa e drurit për ngrohje viteve të kaluara vërehej edhe në viset rurale, por këtë vit ende nuk janë shfaqur ankesa nga ana e tyre, ndërsa banorët e fshatrave afër malit qar përmes rrugëve ilegale kanë siguruar dru. Megjithatë, këtë vit dukshëm janë shtuar masat e policisë spiore në këta vendbanime, ku është konfiskuar sasi e madhe e drurive për ngrohje, të cilët nuk kanë qenë të prerë në rrugë legale. Kësisoj, sipas raporteve të policisë, janë konfiskuar një sasi e madhe, ndërsa krahas kësaj, po ashtu janë konfiskuar edhe shumë automjete transportuese të drujve, për të cilët personat e kapur nuk kanë pasur leje adekuate.